Sot është një ditë e mrekullueshme për vendin tonë. Është një ditë historike. Është dita kur të gjithë ne kemi fuqinë në dorën tonë, të gjithë shqiptarët kanë fuqinë në dorën e tyre. Të gjithë ju keni në duar fuqinë tuaj për fëmijët tuaj, për familjen tuaj, për vendin, për kombin. Sot është dita të dilni dhe të votoni masivisht. Të dilni dhe të bëni me votën tuaj të mundur të ardhmen që dëshironi për familjet, për vendin tuaj dhe për veten tuaj. Sot është dita e Shqipërisë, është dita e demokracisë. Dilni masivisht dhe hidhni votën tuaj. Jam i lumtur që votën time e kam hedhur sot në praninë e votuesve për herë të parë këtu në lagjën ku kam lindur dhe ku jam rritur dhe i bëj thirrje çdo vajze dhe çdo djali, çdo burri dhe çdo gruaje. Dilni masivisht dhe votoni. Kjo është dita juaj, është dita e demokracisë, është dita e Shqipërisë. Faleminderit, Zoti e bekoft Shqipërinë.